Shtetet e Bashkuara të Amerikës kryen një stërvitje të përbashkët me Korenë e Jugut dhe Japoninë të Diellën duke ngritur në fluturim një bombardues me rreze të gjatë veprimi në përgjigje të testit të fundit të Koresë së Veriut, sipas ushtrisë së Koresë së Jugut. SBA dërguan një bombardues me rreze të gjatë në një stërvitje trepalshe me Korenë e Jugut dhe Japoninë të Diellën në përgjigje të testimit të fundit nga Korea e Veriut, të një rakete të re balistike ndërkontinentale të projektuar për të goditur territorin e SBA-s të ushtria e Koresë së Jugut. Korea e Veriut testoi të njëjtën Hwasong 19 sapo prodhuar që fluturoi më lart dhe qëndroi në ajër më gjatë se çdo raketë tjetër e testuar deri më sot. Udhëheqësi i Koresë së Veriut Kim Jong-un i quajti këtë veprimin e duhur për të përballuar kërcënime të jashtme të sigurisë që vijnë nga rivalet e tij. Të dielën SBA dërgoi bombarduesin B-1B për të trajnuar bashkë me avion luftarak të Koresë së Jugut dhe të Japonisë për ngadishullit korean, duke demonstruar vendosmërinë dhe ngadishmërinë e palëkundur të të tre vendeve për të përgjigjur programeve bërthamore dhe raketore të Koresë së Veriut. Stërvitja ajrore trepalshe ishte e dyta nga Korea e Jugut, SBA-ja dhe Japonia këtë vit, thuhet në deklaratë. SBA shpesh i përgjigjet testeve të mëdha të raketave të Koresë së Veriut me vendosje të përkohshme të disa prej aseteve të saj të fuqishme ushtarake, si bombarduesit me rreze të gjata, aeroplan mbajtëse dhe nëndecet me energji bërthamore në dhe afër ngadishullit korean. Korea e Veriut zakonisht përgjigjet me zemërim ndaj veprimeve të tilla të SBA-s, duke i quajtur ato pjesë një komploti për të pushtuar Veriun dhe sekondër përgjigje kryen teste shtesë të armëve. Testi i sajentës Hwasong 19 tregon përparim në programin raketor të Koresë së Veriut, por shumë ekspertë besojnë se Korea e Veriut ka ende disa çështje teknologjike për të zotëruar ICBM funksionale që mund kryen sulme bërthamore në territorin e SBA-s. Ekspertët thonë se Hwasong 19 i shfaqur në fotot dhe videot e medias shtetërore të Koresë së Veriut, duke shumë i madh për qenë i dobishëm në një luftë.